Paraditën e së shtunës disa punonjës janë parë duke prerë kangjëllat e godinës së presidencës dhe duke hequr dekorin e rrethimit të këtij institucioni. E nëse për njatë qytetarë, kjo është parë si një rregullim I ambienteve të jashtme të selisë së presidencës, Artan Shkreli dhe Artan Lame, përfaqësues të forumit të trashëgimisë, kanë reaguar ndaj këtij veprimi duke quajtur shkatrim të objektit me vlera historike dhe monumentale. Nuk merr dot as informacion, nuk pyesim dot as çfarë po ndodh, as ka leje apo s'ka leje. Fatkeqësia ndërkohë ka ndodhur, do të thënë I fundmi rrethim historik të themi në qendrën e Tiranës pas shkatrimit që u bë vjet rrethimit të parkut të brigadave, I fundmi që kishte mbetur edhe ky po e I morën masat dhe ja dolën ta shkatrojnë. Unë besoj që zoti president nuk e di se çfarë po ndodh me objektin ku ai ka selin. Nuk duhet besoj që presidenti I Republikës është njëri kaq I papërgjeshëm sa të lejoj shkatrimin e një pjesë të rëndësishme të materialit historik të kësaj godine, që është rrethimi integral. Tani po shkatrohet një rrethim tjetër historik, që është I viteve 50, pra ka mbi ka rreth 6 dekada ky rrethim në këmbë, është nga më të bukurit me shtiza të larta, është pjesë integrante e objektit dhe pjesë e arkitekturës së këtij objekti, I cili qen projektin fillestar është paraqitur si një rrethim dekorativ me vlera të larta dhe estetike. Si njohës të mirë të trashëgimisë, zoti Shkreli dhe zoti Lame, thanë se është gjetur kjo shtunë ditë pushimi që të punohet pa u vërë në rrethimin e presidencës, duke zhdukur vlerat historike që kjo seli përmban. Shqetësimi I tyre është se përheqjen e këtij rrethimi nuk është lajmëruar as drejtori I Institutit të Mbrojtjes së Kulturës, as Këshilli Kombëtar I Restaurimit dhe as Ministria e Kulturës.